Ndihë, sot duhet të krijoj një video që asnjëherë për momentin nuk ka qenë në social media apo dikun tjetër, është private. Do e uploadoj këtu në YouTube për gjithë personat të antarësuar, po ashtu duhet të ngarkoj këtë edhe në platformën Patreon që e kam unë. Keni linkun poshtë videos edhe mundi me shku direkt atje. Tani çfarë do të shpjegoj? Do të shpjegoj gjitha gjërat me rëndësi që një person mundet me kryer lirisht dhe mos e pas problem, domthonë që të mësoj ndoshta për dikujt tjetër, sepse do t'ju tregoj gjitha pikat që janë të nevojshme që të keni domthonë suksese për këtë kryptove. Tani, spori do të shpjegoj pikat sa përket përqendrimit, emocionit që do keni gjatë investimit juaj, analiza dhe koha duhur për investim, investime dhe tërheqja. Pastaj do keni token, qoftë token edhe coinsa të tjerë që mund të investoni. E keni NIR, Ethereum Classic, Ape, Beam, Dot, Solana, etj. Do më ne kem shkruar gjitha këto. Ta secilin prej tyre janë shumë të rëndësishëm dhe do i shpjegoj edhe pse. Qëllimi që investohet në këto lloj token është sepse ka një buxhet jashtëzakonisht shumë të madh. Tani, nëse për të ditur se për shkak të shkojmë tek një tek Coin Market Cap, dhe shiqojmë Market Cap e këti loj kujini dhe mon e shfosh për moment në kësisuj prej 1 miliard e 703 miliard 296 378 pra është një market cap bank që ko është jerëzak një shumë i madh edhe kur bëhet tërheqja e parove apo investimi parove nuk është shumë, ndryshim nuk mund të jetë shumë ndryshim i madh unë e marr një shembull nga njëherë se tu ishte një lum një liçe i madh dhe të hodhesh një gurin të a do ketë një ndryshim shumë i madh jo. Që do thot ajo është se kur bugjeti apo market cap-i një coin është shumë i vogël, për shembull prej 5 milion apo 7 milion, në momentin që ti investon, ti më një herë fut në lëvizje, edhe shef për shembull që prej 0.26 shkon 0.2930. Pse? Për shkak të bugjetit shumë të vogël që ato kanë. Prandaj, në coinsa si kësisuj kur ti investon, as nuk e lund ndoshta edhe vendi këtë për shkak të market cap-it shumë të madh që ke ka. Kjo është edhe mirë sepse nëse për shembull ti sot investon edhe ke mbajt atë për një vit apo dy, edhe pastaj ka pas një ngritje prej ta zom 2-3 mijë, 5000% apo edhe më tepër, atëherë kur shkon ti të tërheq atë, nëse buxheti tyre nuk është i madh so shuma që ti ke fitu, atëherë nuk mundesh me tërheq sepse nuk ka parot mjaftueshëm do të tërheqen. Pa morëm shembull, sikur 10 vet ka investu ka $100 edhe ka shku shembull secili betyrë ka nga $100 ka shku $1000. Pra buxheti është maksimumi i saj ta zëm $1000. Tani, personi i parë ka investu kur ka qenë 0.1. Personi i dytë ka investu kur ka qenë 0.5. Personi i tretë ka investu kur ka qenë $1. Personi i katërt ta zëm në $5. Çfarë do thotë se personi i parë gjithmonë fiton më së shumti ndaj personave të tjerë. Që do thotë se nëse ai e bën tërheqjen e tyre të fitimeve, atëherë i likuidon parot, edhe persona të tjerë nuk kanë mundësi me të bëjnë tërheqje për shkak që s'ka domthon buxhet mjaftueshëm, por duhet të presin domthon përderisa dikush tjetër të investojë që ata të hyjnë në lojë në atë aspektin pastaj këtë ngritjen e vete. Por sa herë që shitet e mdoja ndodhin, për shkak personi i parë ka shitur sepse ka marr maksimumin e mëshëm, për shkak që ka blerë jashtëzakonisht shumë lirë, atëherë kur ndodh likuidimi ndodh edhe që bie ai coin shumë. Për shkak nëse ka qenë 0.1 shuma e këtij lloj coini, atëherë ka mundësi që të jetë 0.001. Pra shkon gjithmonë mbrapa, sikur kur shkon njeriu në minus. Atëherë shkon edhe kjo mbrapa në aspektin për shkak të buxhetit të vogël që ato kanë. Prandaj, është shumë e rëndësishme për shkakun që të shqyrohet market cap. Ta zëm se dikush ka investuar dhe ka shuma e tij totale shkruan ato në Binance apo kudo tjetër të shkruan 1.5 milion. Shqyrohet market cap i tij ka 1.200.000. Pra nuk i ka 1.5 milion, por i ka 1.200.000. Ti nuk mundesh me të rjek 1.5 milion. Por duhet mundohesh të rjek të paktën ofër 1.200.000 apo 1.190.000. Pse? Që ta lej një pjesë, por të garantoj që në momentin që ti e bën atë rjekje, atëra ajo do të bije masovisht edhe do të shkojë, domethënë të shtojë disa zero të tjera. Sisuj pro këtu funksionojnë. Prandaj duhet pas kujdes. Prandaj edhe pi ju them për momentin që
kur të investoni ju, duhet të investoni në coin-e dhe token që janë me market cap shumë të madh. Tani ka shumë website të shumta që tregojnë pikërisht, do të thonë sa është market cap i një coin-i. Coin market cap nuk është në detoj 100% analizat dhe sojt e sakta, si do qovë fjën të parafërta. Që të parafërta mund t'ju tregujnë parafërsisht dhe dëmonë se si po funksionon apo sa është budgeti i ati coin apo token. Për ta ditur mund të vini edhe direkt tu, poshtu edhe mund t'i bëni analizë, keni në internet dhe më vetëm shkruni edhe market cap ju tregon dëmonë kë shumë websojte të sakta dëmonë se sojt ko market cap ai dhe coin apo token. Kësisuj mund t'a dini se e avlin t'a shese dëmo a shumë apo jo. Ta shdojsh zotit që ju shkoni dëmo në atë pik, që vërtit t'a meni një shumë njerëzik në shumë t'mode, por nëse vijet në atë pik, atëre unë përse që do keni problem. Normal me mire do ishte për shamull, që nëse dikush i bije për një shumë t'mode, mbi 1 milion apo diçka, atëhere të shkuat edhe të shitet ai pjesarisht, do të thonë që mos ti shkaktoj një rromje masive aty coin-e, sepse ti ka mundësi shpesh herë që në momentin që ke shit vetëm një pjesë të lehtë në pequaj kështu, atëherë ka një rromje, po fillojnë investimet e tjerë menjëherë dhe pastaj ka ngritjen e vete prap edhe mbi atë shumë që ti po sa ke blerë, që do të thotë që ty të vije apo të bije opsione që të kesh fitime më të mëdha në pjesën e shitjes së dytë. Pra kur të mendosh për tashes dhe pjesën tjetër, në pjesën e dytë, se të parën veten ke botë tërheqe, atëherë ke mundësi të tashesës edhe më shtrejt edhe kësaj, pastaj të tërheq domon para të tjera. Varësisht prej shumës kuptohet se sa e tërheq. Nëse është shumë shumë e madhe e fitimit, atëherë kuptohet që do të ketë ndikim direkt në lëvizjen poshtë të atij coin-i apo token. Tani për secilin e tyre për ta ditë, nuk është edhe shumë e zgjashme sot, nëse shkon qoftë në CoinGecko, CoinMarketCap, cilin do ngatuar dhe ka shumë website tjera, tregojnë domethënë se cilat prej tyre kanë buxhetin jashtëzakonisht kanë shumë të madh. Edhe kemi renditje, ja këtu MarketCap tregon domethënë se cilat që nga Bitcoin që është e parë, Ethereum e pastaj tregon atë tjera se cilat prej tyre se sa ka. Sidoqoftë, në mënyrë individuale mundin me pa edhe se cilat prej tyre domethënë se sa ka buxhet. Unë i kam cikur këtu, tani kam shkruajt përqëndrimi. Qëllimi është përqëndrimi, është asisuj që para që të hysh në market, duhet shqyquat qoftë vidot e mija, qoftë edhe vidot tjera diku që besoni vërtet që javlin të shqyquen, edhe të përqëndroheni në investime. Mos të investohet një coin vetëm se dikush ka thënë. Mos të investohet një coin vetëm se ty të pëlqen shemëll ai lloj coin edhe ti mendon në mendjen tonë që okay, besoj që ky do shkoj lart. Pra, nuk duhet shkoj me analiza çfarë na thot neve mendja, por duhet shkoj me analiza dhe prova konkrete. Si prova konkrete? Unë gjithmonë kam thonë, domethënë kur shkojmë tek një shemëll coin apo token, i shkojmë dhe shqyrojmë gjitha analizat e përgjithshme, duke fillu nga website-i tyre personal, nga white paper. White paper është shumë e rëndësishme dhe kam cekur më parë mundi me përkthy se cilën për tyre nuk është problem. Pastaj, mundi me shqyqu so holders janë, holders i bie, so mbajtës janë të që kanë investuar dhe janë duke mbajtur parot investimi tyre në atë lloj token apo coin. Nëse ka shumë, atëre besueshmëria aty është jashtëzakonisht shumë. Pastaj mund shkojnë për shkak në Twitter, në Telegram, shiqoni so followers si kanë atje. Edhe çfarë strategji ata, domethënë, predikojnë të ardhmen. Tani ky quhet edhe projekt. Projekti duhet me kon është shumë i rëndësishëm. Disa analiza që po disa gjëra që po japë jo në tani për fillestor, mos i duket diçka shumë e bezdishme, do të mendoj na maksimum si për fillestor, si për dikë domon që është më pro në këtë që t'i shpjegojnë detoje se si funksionojnë. Tani, qëllimi këtyre është se kur ti mësë pari o në punë në parë që është i qoj është website-i tyre. Ajo është vetëm pika shkurte, dhe më honë farë për mbojtje, kush janë prafërsisht të di, shkoj të kontakti, gjona tjera dhe më thonë të di prafërsisht se kush janë këta persona. Në momentin që e kuptuim pastaj, do me unë e keni menjun këtu e lartë, po ashtu e keni dhe menjun besoj në fund fori, ja ku e keni këtu, e keni gjitha në Discord, i keni në Twitter, në Telegram, Instagram, YouTube, SoulScan, pa mërë parasysh, CoinMarketCap, White Paper, e keni gjitha këtu. Ledzoni ato, se shumë e rëndësishme,
Nëse dëshirën të investojnë në altcoin, po flas për kohë të gjatë, sepse për kohë të shkurt mund të veprojmë edhe në mënyrë tjetër e do t'i shpjegoj nëse. Edhe shumë diçka me rëndësi do t'i shpjegoj domos si shkojnë ato. Pra mbetemi te përqendrimi. Përqendrimi, kërkimi i token para që ajë të investohet. Si do shiqua? Spori shiqua një token, si stash market cap, puna e por, market cap. Nëse ka market cap mirë, ti futesh në detaj më tepër, ti shiqosh strategjinë e tyre. Strategjia është kësaj. Për shembull, nëse një token vetëm është krijuar për një personi të thjesht apo pa marrë parasysh edhe një biznes, po nuk ja ka idenë fore para token, edhe nuk e ka idenë, do të thonë s'ka projekt fore. Atëherë nuk mundet me pas po sukses. Po ndoshta ketë sukses sepse njerëzit vetëm fillojnë të investojnë kuti në atë aspektin pa pas projekt fore. Çfarë nuk e besoj kjo se shumica atyre që investojnë bos të projektit. Tani projekti sikur un për shkakun kur them, ok, do e bëj një projekt në Shqipëri apo në Kosovë apo ku diku tjetër, do e ndërtoj një spital, do e ndërtoj një shkollë, do e bëj kët, do t'i ashtymoj personat, pas arsimimit, domethënë, ata do i zhvilloj, do i fus në biznese të ndryshme, edhe çdo e ordhën e tyre do të kontriboj pikërisht në mua si personi i parë, domethënë, me kontrata ndryshme që bëj për ta. Në atë aspektin ti din që pastaj pas një periudhe kohore ti do të kesh hyrë të mëdha prej këtyn e personave që i kin ngrit në këmbë në atë aspektin edhe janë eduku, arsimu dhe kanë arrit sukseset të moja, po ashtu arrin sukseset të ti për shkak që ti ke qenë iniciatori edhe ndihmësi i tyre deri në mrinë atij. Kësaj pra funksionon edhe kjo. Tani kur dikush i jep një projekt, ai tregon se unë do ta bëj ABC projektin. Por nëse unë e kam sikur gjitha këtu, edhe kur shkoj për shembull, ju shkoni në Shqipëri, në Kosovë dhe shihni që asnjë prej tyre nuk është realizuar, pra është projekt i rrashëm e jo i mirë. Por në rastet tjera kur e shiqem për shembull, thuaj, okay, mirë, ky ka sikur spitale, ka sikur kaç shkolla do të krijohen, kaç do të thonë gjëra tjera të biznesit, edhe po e vrej që një pjesërisht e pas ka kryer deri këtu. Po mirë, pjesërisht e ka kryer, por çka ka thonë se cila dota pavarësisht e kryen kët? Unë e kam cikë për shkakun që ta zëm në vitin 2024 do ta bëjmë kët, në vitin në fund vitit 2024 do ta bëjmë kët, në vitin fillim vitit 2025 do ta bëjmë kët. Atëherë shiqojmë se si, do të thonë, rrethonat kanë hedhë deri atë. Pastaj tregojnë edhe projektet e rrugtimin që do ta bëjnë edhe në të ardhmen. Pra fitojnë besueshmërinë, pastaj fillojnë djegësit, followersat edhe ngrihet niveli shumë i madh i investimeve direkt në art token edhe coin. Kësi su i fillon e ka besueshmërinë edhe fillon të jetë në market. Pastaj shiqojmë më shumë se a është i renditur ai token në exchange, o shumë e mirë nëse është i renditur në exchange sepse ka edhe një besueshmëri tjetër që ka më pas mundësi të arrijë ato. Sidomos në KuCoin, në Coinbase, në Binance edhe në Kraken. Nëse këtu arrin që ky coin të renditet, atëherë fantastik ka arrit besueshmërinë, domethënë thuaja maksimale, edhe në atë aspektin është e mundshme të investohet në to. Prandaj këtu token që unë ju kam jopë juve, shumica e tyre përpas këtu meme coins që mund them që një pjesë dërmuese e tyre ka arrit domethënë të renditet secilën prej tyre, por ka disa të tjera që shumica e tyre janë rendit, por ka edhe disa të tjera që pritet të renditet domon të ardhmen. Prandaj edhe ju thashtu. Pastaj emocionet. Emocionet gjatë investimit të janë shumë të mëdha. Emocioni më i madh është ai kur tazim se ke bën një investim, ke pas një humbje, edhe pas asoj humbje ti me njerë ka rrëk emocionit që ta rikuperosh atë humbjen, e qëfar bën ti e investon shumë shpejt pa i dhonë një analizë e kuinit. Si, puna e por numër një që ju dhe shqeqeni është Bitcoin. Bitcoin unë e shqeqe jashtë dhe gëni shumë. Pa mërë parasysh gjërave tjera unë e shqeqe Bitcoin. Për shamëll, sohër që Bitcoin është në pump up si që është për shamëll tash në këtë rast, unë nëse investoj për kohë të shkurt për flas, nuk e blej atë. Unë e presë sepse pas çdo ngritje që ajo e ka, qoftë ajo një ditëshe, qoftë ajo një avurshe, qoftë ajo disa javë që nuk mundet me qenë një muj, atëherë do ta ketë një rëmje. Rëmja e saj mund të jetë e Bitcoinit, po thëmë prej 0.3-0.5% nga një herë në rostet të rolla mund të jetë edhe rëmje masive që t'i bie dëmonë 3-7% e gjëra tjera. Asesuaj dhe më thonë janë vetëm rëmjet shumë të mëdha kur ndodhin tek Bitcoini, po në këtë rast e jo. Nëse shkojmë ndoshta kredit mbrapa kemi edhe mundësi që ta shohim edhe atë,
Për shembull, si prej kësaj pikës këtu, kur ka qenë Romja direkt diko, atëherë këtu lirë është 5-7% bie domon Bitcoini, që është goxha madhe. Pastaj nëse ka Romja edhe më të mëdhoja, atëherë shtohet përqindja, edhe pastaj ki 13, 20, 30 pa marr parasysh përqindja dhe shkon edhe më poshtë. Si su janë ato Romjet e veta? Për momentin, domethënë ka arrit një kulm jashtëzakonisht të madhe. Duket se Bitcoini këtë herë do ta kaloj shumë prej 69.000 që ka qenë maksimumi i saj domthon çat vitit të 2021. Tani kjo ka mundësi që do ta kaloj këtë edhe besoj që do ta kaloj edhe 80k domthon ky Bitcoin. Në momentin që kalon këtë coin, tani jemi në bull market. Bull edhe bearish. Bull market i bie që përpjet, ndërsa bullish i bie poshtë. Tani jemi në bull market, jemi për lartë, dhe më thonë, edhe mundësia investimit e fitimit parove edhe në kohën e shkurt është e mirë. Por, kur është bullish, mos u mundo që të investojsh mënyrën ditore. Më, kur t'je kini bullish, futni në future. Kur t'je kini, dhe më thonë, kur t'je kini bearish, futni në future. Bearish i bie për pusht, kur t'je kini bullish, atëre rrini në spot edhe investoni direkt në spot. Në cilët kujinat e investoni në spot, i kam cekur dhe mund këtu të cecin e pëtyre. NIR, Ethereum Classic, Ape, Beam, Dot, Solana, AVAX, Polkadot, Chainlink, Matic, ICP, apo ICP, DAI, Cosmos, Aptos, Inj, Caspa, Hubar, XML, TIA edhe KONT. Apo QNT. Këtu, ndërsa në token si këtu Doge, Shiba Inu, Floki, Bank, Pempe, edhe këtu javlin e zëgëshëm. Pse? Nëse nuk e di harën ju, por Shiba Inu i ka bërë shumë milionera. Prej atëhere kanë fillu të kryuën edhe këtu meme coins apo meme coins, si që janë, dhe më thonë këtu që kam cikur këtu, edhe përko dhe shumë tjera, pa numër të thëmë nga një here, që kanë dole dhe dole në shfoqen dhe mojë dhe ditë. Tani këtu kanë arrit që të ka një budget jashtëzakonisht shumë të madh nga gjitha tjerat meme coins. Pra, ki meme coins që janë në nivelin më të lartë mundshëm, që janë numër 1 të quaj, ki ata mesatorë edhe ki ata të tjerë që askush, domethënë, janë si të lënën onash në aspekt që nuk përqendrohen dikush në investimet e tyre për shkak se s'kan projekt asgjë, vetëm i kanë krijuar për mashtrime apo gjëra të tjera. Pra, ki edhe asnjë lloj. Pro emocionet është jashtë zakonisht shumë e rëndësishme kur ju investoni, mos u ngutni gjatë investimit. Si investoj unë personalisht? Unë shqej kësisuj. Dy gjëra. Nëse investoj gjatë 24 urshit, edhe po e zëm, po e marim një token krejt tjetër. Jo këtë, po do shkoj një token tjetër. Po e zgje dhe këtë. Ta në shqej kësisuj, them mirë. A kemi Bitcoin bullish? Po e kemi. Të më thonë e kemi lartë duke shkuar? E kemi. Mirë, unë tani duhet pres Bitcoin që ta ketë Romën e vete. Romën e vete mund tjetë për 2, 3, 4 ditë, shumë herë ndodhë brenda 24 orëve e ka Romën e vete. Qëllimi ju në është nuk është vetëm të gutemi, të investujem zdo moment, zdo sekund, edhe të marim fitimet, të hjekim, pastaj reinvestim, pastaj prapë të rrjek e gjëra të tjera, s'është pa mundshme ashtu ti mund ke fitime, ke humbje, ke ndoshta më shumë fitime, po ke edhe më shumë humbje, varet domethënë krejt komplet analizën që ti ja. Prandaj, për mos me rreziku, edhe me pas është që ti ndoshta mundesh me pas 3 fitime rresht. Po gjatë aty në fitime rresht ti ke arrit për shkakun me $200 ti akumulon dikon $370-$400. Mirë, fantastike, ke arrit $200 ekstra pas shumës së investimit që ti ke investuar. Por me një romje që kjo mund ta ketë befasuese për ty, ato $200 të shkojnë ka mundësi që edhe më tepër se $200. Për shkak të mos kujdesit tënd. Pse? Se thua e merr atë emocionin pozitiv që un jam duke ditur, edhe në atë aspekt gjithçka po shkon rregull me mua, gjithçka idetë e mia po funksionon, edhe un po investoj sa më shpejt që është e mundshme që të fitoj sa më tepër. Këta ngresë të thujnë don't be too greedy, mos e bësh shumë i uritur në aspektin, sepse mund të dhëpsosh masanena dhe mund të posë humirë shumë atë majë. Prandaj, unë e praspori Romin e Bitcoin, pas e shqeqoj, thëmë, mirë, ky loj shemull token apo coin 24 ure të veta, nëse dëshiroj të investoj 24 ure, ta shumëvar, nëse investoj për një jovë, atër e shqeqoj gjatë gjithë jove se so ka qenë. Si gjatë gjithë jove, se është fore këllashme, se shkujnë për shemull one day,
apo edhe këtu edhe 4 orë mundesh me shiqu me datë, ja ku i ke datën poshtë, edhe tregon me cilën datë për shembull edhe shkon 7 ditë deri nëse të dëgjon domthon datën e 7 ditëshit prej sudit që është. Atëherë ti mush më mirë, po investoj so ka qenë 7 ditë kaç. A është lart po? Po e blej me limit, edhe po e shfoqi këtë coin që ta blej me limit më push këtu në atë pikën që ka qenë, sepse unë duhet pres një javë që kjo të ketë rrëmin e vete. Në momentin që e blen, pastaj unë duhet pres një javë tjetër që të ketë ngritjen e vete. Po nëse dëshiron 24 orë, spori me duhet me ditë marketi a është bullish apo bearish. A është në ngritje apo është në zbritje? Nëse është në ngritje, siç është tani për momentin, atëherë ne duhet ta kuptojmë që gjosat e mëdhoja e ngritjes kësoj janë, do të thonë që shkojnë lart për shkak që gjitha lojmet e informacionit janë absolut të mira, pozitive. Quftë të marketin në përgjësi, dhe më thonë, anën bon botës, quftë të bitcoinin në përgjësi, dhe më thonë, gjithë shkanë regull, nuk po ka probleme ndryshme, nuk është ndalune nga një herë që bënë senoti amerikanë shamëll në gjëra ndryshme sa për këtë kryptove, edhe kur gjithë shka jepet drita e jeshiri në atë aspektin që të hecit pora, atër e fantastike kemi një të ardhmet mirë për bitcoin. Kur i dim asisuj, ne i dim edhe prej ordin, dhe më thonë, edhe arritin apo ngritin e tyre që të ketë në të ardhme. Edhe shqyqojmë përsham 24 urë thujme mirë. QQN 24 urë ka qenë 0.7750. 24 urë më pusht ka qenë përsham 0.432. Mirë thujme. Për momentin kjo është 0.73. Ndërsa këtu ka qenë minimumi 0.403. Pro kjo është një ngritje shumë e modhe, ka shku tek maksimumi i 24 ushit. Edhe a vlej me investu në këtë kujnë? Jo. Pse? Sepse ti rrezikshmërinë sa më lartë, shumës totali që ka shku në 24 ur, e investon ashtë më rrezik e ke pastaj që ti të fitosh diçka. Pra kjo pritet në çdo ku, kjo që ta ketë paktin një romit vete, atë romit që thash që konsoliduose, si që quin këta, konsoliduose, që të bije romja vete para që ta ketë ngritjen e dytë. Pra ti nuk ka nevojë ti me mbojt kësisuj me blej maksimumin e vetë, të fillon romja, pasaj ti pësën me ato emocionet tuja, ka mundësi që tërhek apo eshet, edhe kur të eshet, eshet në humbje, pasaj ke fillon ngritjen e dytë. Për bull run 2. Kësisuj për këto i kanë trajektore këtu. Shkojnë ngritje, ka mundësi shkojnë ngritje, bijen, dhe me thonë, nëse është në këtë pikën këtu për shamëll, po e morëm në shamëll prej këtu ju të është këtë pikën, shkojnë ngritje në vete, shkojnë di këtu, pasta e ko një ullje, po ju në ulljen ku ka qenë, po e ko në ulljen këtu, edhe pasta e fillon me ngritjen e dytë. Pse? Sepse marketi është bullish. Prandaj ti duhet të kuptosh që mundësia për këtë ngritje është gjarsin shumë e modhe se sot këtë romje të modhe masive. Po gjithmonë këtu konsoliduan. Për shkëpse, ko gjëra tjera për shkëpse, si kur në future, shumë persona i fusin me automatizm shumë atë mdoja që të investuen. Për shkëpse, stop loss e përdurin. Kur përdurin stop loss, atëherë shumë here ka mundësi që Bitcoin e bie, i kopa të stop loss që ti të rjeka të paro, pas të fillon ngritje e vite prapë. Ajo është humbje shamët që diso mundi me post në future e du të me post ka rrezikshmëri shumë atë modhe. Pra, kur e shqyqoj unë se kjo 0.43 nuk do thotë se 0.4032 duhet shkoj pa tjetër, ju. Po nëse unë për shamët vije vetëm ofër kësoj shumës 24 urë që është tu, unë e blej. Pra, 0.4 ne ka mundësi me konë, këtu është 4.0, unë ka mundësi 4 ne, unë e blej lërësht. Edhe pastaj e fus me limit, shkoj sell, limit, e shfoqi shumë për shamull, si në këtë rast që është 7.4.5. Nuk e shes une në 7.7.5.0. E shqyqoj, dhe me thonë, gjithë mund trajkturin so ka qenë levizja e so i lartë, edhe so poshtë. Tani, nëse vije deri tek gjysme e kësoj, tek gjysma, dhe me thonë, e kësoj ngritjes totale që nga kjo pika deri në këtë pikën këtu. Vjetit e gjysmi asoj, mundësia e dytë, që thashë në konsolidu se kjo që është, mundësia e dytë për ngritje, për shkak që jemi në bullish market, do ta kaloj këtë pikën prej 0.7750. Ka mundësi di këtu. Por nëse unë e blej në një pikë caktume, qoftë këtu, atëhere, edhe nëse e shes këtu, atë për mua është fitimi.
nuk do të thotë që prapo them atë fjalën angleze që thotë don't be too greedy. Mos u bësh shumë i uritur në aspektin që ta precësh një coin për një kohë të gjatë edhe të kesh humbjen tënde, se nuk ja vlen asesoj. Pra, i kalkulon ato, sa herë ti të blin një coin, apo të shënë të blesh një coin, të tërgën se sasin e coinëve do të blesh ti. Pas të shkën të thua mirë. Unë e kam sasin e coinëve, për shama, prej 3.425.000. Ok, po e bëjmë si suj. Mirë, thua herë, nëse unë e kam blin këtë pikë, dhe më ka onë mua 3.425.000, po shkojnë e përbëj deri tek 0.6, sa po më dalin mua. E tash herë 0.6 barëze e shef se sa po dalin ty. Mirë, nëse unë nuk jam i kënaqur më shumë prej sa është dalin ato, unë po shkoj edhe pak më lart, po e shef 0.65. Prandaj atë shumën herë 0.65 barëze, nëse del ti i kënaqur, mos u bë i uritur në aspektin që ta mrish maksimumin e mundshëm, sepse nganjëherë maksimumi i mundshëm ka mundësi me prit një of 2 3. E mira jonë është se ne kemi shumë token, kemi shumë kujina. Pra nëse kjo e morëm 1% për kësoj, kalon një token tjetër, mos u ndal vetëm një token. Me thonë, o, tash unë kam suar këtë, pe di ku shkon gjëra, edhe unë po mbes vetëm këtë, edhe nuk po provoj diçka tjetër. Jo, ajo është gabim, ajo është, dhe me thonë, gjë e kotë, ti depërto nga një token në një token tjetër, për derisa ty të bije profeta jo. Kaq, atë du të ta kuptoni. Tani shkojmë tek pika tjetër. Pra, përqendrimi që të përqendruani mirë gjatë një investimi, mos ngutini të bëni kërkimet e tuaja. Emocionet mos ju kapin emocionet negative apo pozitive në aspektin qoftë ajo që ti je duke fituar, mos kapin emocionet pozitive. Rri neutral. Në aspektin fitues fituen janë ata numra ato që për momentin peshë. Përderisa parot nuk i ke të rikë gjerën llogarinë e bankës, për momentin e ke të fituara, po në atë aspektin mund të humbin me njëherë. Kështu që mos të rrokën emocionet as të pika. Dy, nëse ke humbjen tënde, mos të rrokën emocionet edhe me thonë me njëherë unë do investoj që ti rekuperoj ato, sepse ngutja e shpejt e juaja, apo marrja vendimit e shpejt e juaja, mund t'ju shtyje që te keni humbjen edhe dytën. E ajo nuk dëshërën ta keni atë. Pastaj, analiza dhe koha duhur për investim. Analiza, si thash, duhet të shqyrë një coin, si që thash, qoftë prej market cap-it, qoftë prej çfarë lloj coin-i është, a ka rrjedhën apo ngritjen edhe e zbritjen sikur te Bitcoin-it, nëse ka atë fantastike mund të ditë para se çfarë po ndodh. Edhe të investohet në kohën e duhur. Shumë herë gjatë mëngjesit në orët e hershme të mëngjesit, qoftë në orën 1, nga një herë ndodh në orën 4 të mëngjesit, 5 mëngjesit, këto coin-a shumë herë bien. Për shkak të investitorët nuk janë aktiv në atë ku, përveç në disa shtete të rrolla për shkak që mund të jenë aktiv. Pastaj nga 5 dita të mëon ka ora, ta zëm 3 e sipër, fillojnë të më thonë që ngritet je më lart. Shiqon edhe këtu lloj investime për shkak të kohën e duhur që të investohet. Tjetër, investimi dhe tërheqja. Duhet të keni një projekt tuaj personal. Ta mendoni mirë, thuni mirë, unë po investoj $200. Në momenti që ato $200 i po investoj, po morëm shembull edhe në momenti që ke filluar, ke fituar $300, shtruhet pyetja çfarë pret? $100 je fitim. Çfarë pret prej anijit të ti $100? Nëse ki dy mënyra, ose merr atë $100 fitim që e ke dhe dërgohet direkt në llogarinë e bankës, ose mund thush mirë, unë po bëj një projekt kri ndryshe. Po i marë gjysmën e fitimit, po i reinvestoj e gjysmën e fitimit po dërgojnë bankë. Në vend që ti investosh $200, tani ke mundësi të investosh $250 për shkak që $50 tjerë vetëm i ke marrë i ke futur në bankë, ndërsa 50 tjerë i ke futur në reinvestim dhe ke ngrit atë buxhetin tënd të reinvestimit, shamot në të ardhme në kujina tjera kështu sësoj. Tjera, kujina të mund që i kam cek janë këtu, unë ju kësha sugjeru se cilin për juve që të merë një doqë, shiba një floki, banke, gjitha këto. Ngritjet se pas gjitha analizave të rosti, përveç nëse diçka ndryshon në situatën ndërkombëtare të botës, atë ju them vërtetën, për shkak të një lufta ndryshme që pëndodhin, mundet e papritura me ardhë në atë aspekt me post probleme. Ose nëse vendose dhe senoti diçka apo tazëm
ekonomia botërore që ndërmerr diçka kundër kryptove, ajo është diçka që do të ketë direkt, do të thonë, efekt në to. Por nëse nuk ndërmorin, që deri me tani kemi pas vetëm lojme të mira, po flas kohëve të fundit, se më para kam pas shumë akuzime, shumë, do të thonë, prej tyre qoftë Binance, qoftë të tjera kanë dalë në gjyq, shumë herë kanë humbë gjyqë, do të thonë, kanë fituar shumë, kanë paguar shumë të mëdha, gjëra të tjera. Edhe këtu ka ndikuar negativisht që të ketë uljen edhe ka qenë Bitcoin në një rrethon shumë të keqe që s'ka, po, s'ka pos mundësi të ketë ngritjen e vete, as uljen e vete në atë aspektin, por ka qenë një pauzë ta quaj ashtu për një periudhë kohore gjatë. Nuk me flas lëvizet e vogla, po flas për lëvizet noja. Pastaj në momentin që pat legalitet pozitiv nga gjyqet, sidomos Shtetet Bashkuara të Amerikës, atë filloi ngritja masive e modhe Bitcoinit që sot e kemi, dhe më thonë, prej një po flasim, dhe më thonë, ka qenë 14.000, 15.000, 17.000, 19.000 filloj Bitcoinit, tani kemi, dhe më thonë, edhe në shumën jashtë dhe kënë shumë të modhe prej që ishte, dhe më thonë, dikun 64.000 e co. Pro, fantastik, deri me tani është duke shkuar kjo. Tjetër, unë pro e bëj atë loj praktike, sepse nuk dua them që okay, fituva 400, prej 200 fituva 400, tash unë do investoj 400 gjitha ato, sepse herën e dytë nëse pak mbije, atëre dëshpruesh e fillon gjithmonë të manipulosh edhe i shton vetes stresin të moja shamë duke mundue që ti dërgosh prapë në shumën 400 apo pak më tepër që të fitosh ti. Prandaj ju kisha lut juve, bëni edhe tërheqje, bëni një lloj pagese tuaj në llogarinë tuaj që të keni edhe një pagesë për atë mundin që ju e bëni. Përderisa kjo kryhet, atëherë ato 200 tjera ti ju mund t'i revestoni e gjithçka do jetë pastaj në rregull. E kam shkruar domethënë edhe se duhet kuptuar marketi up and down, marketi poshtë dhe lart. Up i bie lart edhe down i bie poshtë, të quajtur si bull run edhe bearish. Bullrun si thash që shkon lart dhe bearish kur ai marketi bie poshtë. Këto pika duhet shqyrtuar jashtëzakonisht shumë edhe mundini me investu. Për momentin jo këtu. Dytën, marketi mbaz analizave të përgjithshme deri më tani se si po hecen, nëse nuk ka ndonjë atak unë e quaj në aspektin prej ekonomisë botërore direkt në kripto, atëherë e ka lojme të mira që kjo vetëm do ketë lëvizje lart deri diku tek fund viti i vitit 2025. Pra gjatë këtij viti 2024 do të kemi një ngritje, do të ketë një konsolidim patjetër, po pastaj në vitin 2025 do ta presim edhe ngritjen e vete. Pas vitit 2025, gjosat e mdhoja po flas, edhe këtu flas gjithmonë mbas shtatorit, maksimumi nëntorit. Atëhere do të fillojnë ulljet e veta. Ato ulljet mos harroni, mund të jetë në 80%. Lirësh mund them edhe mbi 80% ulje. Në ato raste ai që ende i ka token të investuar ato, atëhere ka mundësi që ti ketë, që ti humb ato. Në atë aspekt jo ti humb gjitha, por ti humb fitimet e ti. Prandaj si funksionon kjo? Ti investon, e pret kohën e duhur, nëse ke dolë fitim tuaj, nuk ka nevoj me prit nëntorin, po nëse fitimin e ke shumë të mirë, bëj tërheqjen tuaj, edhe leje një pjesë të parave direkt në market ende. Kur them në market, leje në USDT, USDT, edhe lere atë shumë ato të gashme për reinvestim. Për shembull, ta zem se ke investuar 1.000, të kanë dolë diku 100.000, gjatë periudhës kohore prej 2-2.5 vite, fantastike, merre ato 10.000, lej ende, merre 90.000 tjera, futi në bankë, investoj në gjëra tjera, të më honë në një biznes të vogël apo diçka tjetër, ça do në shtetin ku ti jeton. Ça do diçka që ty ndihmon për shkakun që ti arrish qëllimet e caktuar, ti veproksisuj edhe merri domthon parat. Dhe sa 10.000 tjetër vetëm e lënë USDT të gatshme dhe mos ngut. Pjesa tjetër është për gjithata që përdorin future, ju kisha sugjeruar në momentin që janë këto rome të mdhoja, që shet që janë këto rome të mdhoja, futi një pjesë soj. Asgjë mos të futsh para më tepër se $500, lirësh do i kisha futur në future në aspektin down. Pro short. Në gjuhën angleze bie short.
e keni me të kuqe në long edhe e keni në të kuqe short. Po shkoj për shkak njëri prej kukujve edhe i ty tregoj vetëm do të zgjidhë një njëri prej këtyre. Për shembull e kemi këtu Bitcoin edhe pse unë nuk jam kyçur thënë vërtetën, por nëse kyçem atëherë më shfoqet butoni long edhe short. Long LONG i bie për lart edhe short i bie për poshtë, do të thonë kur bie poshtë. Imagjinoj për shembull Bitcoin e ka këtë trajtorin edhe ka shkuar deri në këtë pikën këtu edhe po fillon të bie poshtë, atëherë ti e fut për short ato $500 edhe fillojnë të fitojnë. Pra, ndryshimi me spot dhe future është kjo. Në spot ti gjithmonë duhet të investuar në pikën më të vogël të mundshme që është iCoin, që ti të besosh që ajo të ketë ngritje të fitosh. Sot ketë ngritje, fitimet janë tuaja. Ndërsa në pozitën e future e ke si poshtë edhe lartë. Nëse ti beson që një coin do shkoj poshtë, ti investon për short, edhe nëse ai shkon për short për poshtë, ti ke fitime. Por nëse shkon për lartë, atëherë ti ke humbje. Për shkak që ti ke sikur them vërtetën, sikur dikush kur thot një fjalë, po më duhet në mënyrë praktike që më kuptoj më mirë. Sikur kur dikush thot, mirë, ajo po e gjuaj një shigjet, mendon që ajo do bie poshtë, ajo do bie lart. Ti thua, në këtë rast unë e besoj që ajo do bie poshtë. Tani nëse ajo vërtet bie poshtë, ti je në fitim. Por nëse ajo shkon lart, atëherë ti je në humbje. Pse? Se ky është marketi do mon future. Po dhe tjetra është për shkak të mundsh me thonë që mirë, unë prej sot po investoj në future, se unë e besoj që ky coin do shkoj lart. Edhe nëse ajo vërtet shkon lart, atëherë ti fiton. Por nëse shkon kundër të asaj që ti e ke thonë, atëherë ti del në humbje. A ke mundësi me shit atë ku dush apo me të rjek? Po, ke mundësi kur dush ta shesësh ti, në momentin që e shën një humbje, ke mundësi me të rjekat. Tani kjo shembull future ka edhe leverage siç e shek këtu. Leverage i bie, për shembull, të shumëzohet me 5 herë, me 5% të shumëzohet për shembull shuma e investimit. Pra me 5% të investohet shuma e investimit. Pastaj ti mundsh me zgjodh për shembull shku 10, 12, 15, 20, sa më shumë është më rrezikshme. Pse? Për shembull, nëse bojune me një leverage, vetëm një leverage, edhe zgjidhe këtu them, ok, nuk po duam më të hiper se po shkoj një leverage, confirm edhe kom konfirmu. Tani kom këtu një leverage. Do thot likuidimi bie përfundimi parove, mbyllja, largimi i gjitha parove, humbja e gjitha parove. Nëse un e bëj me një leverage vetëm me një herë, atëherë shamu likuidimi mund të jetë diku në fund këtu. Tani Bitcoin që të bie në këtë pikën këtu është shumë e vështirë që të bie, që do thot se edhe nëse bie këtu un jam humbje, por kur do që të ngrihet un pra fitimet i nxjerrë. Sepse sasia nuk mbaron për derisa nuk likuidohet. Pra duhet sasia të likuidoj ty komplet pe i marketit që ta humbë sasin krejt. Për ndryshë sasia nuk humbet. Qa quhet sasi? Sasia quhet shuma e kuinave apo token që ti e blen. Ajo është sasia. Tani nëse nuk është likuidu, edhe pse jenë humbje, gjysme parove jenë humbë, ti prapë se prapë ku fillon gritja vete edhe vijet e investimi që ti ke investu në atë pikë që ke investu, parot kthehen cakum pakum soj ti ke investu. Në momentin që ngritet më lart, atër fantastike fillon të mohon çetë këta. Por nëse ke fillu për short, po pastaj po flosim, nëse unë ndryshoj këtë dhe bëj them, ok, pik tyt po e bëj 25%, atëherë likuidimin e ka shumë ofër, këtu e ka. Që të thotë si, mundësia ti nëse din 100%, apo që i ki gjoset e mdoja mbos gjithë eksperiencës tone në krypto, edhe analizat e duar që ti ke bo, edhe din që iCoin 100% do të shkoj për pjet, atëherë mund likuidimi mund të shfoq për shembull mu këtu. Edhe nëse ajo shkon lart, fantastike. Nëse ju likuidimi është shumë i ofert për shkak të lavrizhit që ti ke marr. Profiton shumë më tepër, por rrezikimi i likuidimit është shumë i madh. So ma shumë që e rrit lavrizh, aq më shumë rrezikon që të likuidohen parot. Kur them likuidohen, në atë aspekt nëse shkon, nuk shkon favorin tënd, sepse nëse shkon favorin tënd, atëherë ti fantastike, ti do të fitosh domon përqindje shumë të madhe. Por nëse nuk shkon, atëherë dhe më thonë humbet natë edhe nuk ki sukses fare. Ta një kodhe shumë tjera që unë të spjegoj thëmë vërtetën, por i kam spjeguar diso bazike që ju garantoj nëse ndjekë dhe më në këj proces ka shumë mundësit modhe që ju të fitoni, paro, nëse ndjekë një këtë procedurë. Si,
Spori pro, pi ju them edhe një herë, po filloj për fillimi. Spori, të përqendroheni gjatë investimit. Mos keni zhurma ndryshme që ju pengojnë juve gjatë ditës, gjëra, qoftë një fëmijë që qon apo qoftë diçka, sepse çdo gjë ndikon direkt në trunin tënd, sidomos kur ti ke nevojë të koncentruohesh domthonë diçka. Qoftë nevoja sot e ke app në telefonin tuaj, merr telefonin deri diku edhe bëj një analizë diku ku është qetë në një park, në një vend caktuar, jo kafeni ku ka zhurma gjëra tjera, po diku tjetër ku ti je i qetë 100%. Nëse dy emocionet gjatë investimit që ti ke marrë vendim të investosh, duhet më sipas shiquohet, domethënë, një, a jem në bullish, a jem në bearish, a jem në ngritje, a jem në zbritje të mund marketit. Mirë, për momentin jem ngritje, fantastike. Unë po di tani se po e gjej momentin që kjo bie gjatë konsolidimit vetë që ka, bie edhe pastaj duhet marr në atë pikë edhe duhet shes brenda 24 ore. Fantastike. Pse? Se di që ky market është duke shkuar bullish përpjet, edhe di që ky do të më sjell fitime mu. Nëse këtu, atëre fantastike. Pastaj, shkon të kopi tjetër. Analiza, kohë e dur. Në kohë e dur, kur të investohet. Pro qoftë nevoja, mos hezitoni, përdorni limitin. Qëllimi këti limiti është fantastike. Nëse ju i bëne analizat, edhe nuk mundini me nejt koinit non-stop, ati token apo koin që dëshiron të ableni, nuk mund të rinë non-stop duke shiqu, se mundet kjo lëvizet i ko shumë shpejt, nga njerë mund me kalu për asë pikit që do me blej. Atëhere, përdor limitin, edhe shko direkt, thub mirë, unë po du të blej për shamu këtë pikë, për morëm si shamu. So ka qenë 24 ushi që ka ro kjo, mirë, 61.300 bla bla, mirë, 61.000, shkon direkt edhe e blejnë. Vete me shkru në këtu, 61.300 për shamu. Edhe, shkon baj. E blen me një herë. Unë jam e kyçur për momentin, por më fort që këtu butoni buy, si kjo këtu, edhe e blen me një herë. Që do thotë se kontrata futet të poshtë edhe është përgatitur nga roboti që ta blen në mënyrë automatike kur ai coin bie në atë pikë. Në momentin që bie dhe ta ka bler, ti e merr një mesazh për Binance ku tregon që thotë coinin që ti ke lënë me limit është bler. Tani, që du të vepru, shqeqon për shumë maksimumin ati kuini, edhe ti me ndonë thua shko sell, përdori limitin, shku e shumën për shumë kur ti dëshiron me shqitat kuin, edhe në fund sell. Kontrota pra formuat lartë, edhe robotit të ashtë ty më njërë automatike. Ky është aj procesi që ju mundi me zgjidh shumë për të fitu paro nga kjo. Kur tosh beresh marketi, runën nga beresh marketi. Sepse beresh marketi, ai do të fillin një ngritje të vogël t'ju mashtroj, ju investoni duke besu të shkon lartë, për në realitet ai e ko qëllimi për beresh që t'bije push, pra ndaj do të fillon të bije romja tjetër, edhe t'i likuidon ato. Pastaj ti mendon, okej, okay, për i fës këtu, se e ko piken, ka qenë minimumi i soj, që ka rronë dëmohon në minimumin e vetë, tani po investoj. Pra ajo pra fillon një ngritë dhe dikun, edhe pastaj pra bie dëmohon edhe me poshtë se pika si ka qenë. Për shamëll, ta zëmë se kjo ka fillu me beresh si kur kje këtu, duke shkuar poshtë. Tani kjo shkon këtu, edhe fillon të ketë një ngritë dhe këtu. Ti mendon që, marketi po shkon për e blej, fillon pastaj romja tjetër. Pastaj ti mendon pra, fillon romja tjetër. Pra kjo është e beresh që kje quat. Pra keni bullish, kësi suj që shkon, edhe keni beresh kësi suj që shkon në pikën poshtme. Këtyne dy pikave ju do t'i runi. Parandaj ju thash marketin shqeqoni, a është beresh, a është bullish. Nëse njëra për këtyne është edhe dinit sakë se cila është, atëhere muni me vendosë në market se ka po dëshirën të pozicionën jo vetë. Momenti që këtu i kryni, atëre shqeqoni edhe token, si që thash juve. Mos investoni çdo token që t'ju del para, po investoni në ato token që janë edhe kanë bugjet jashtëzakonisht në shumë të madhë. Pse? Disa token që janë shumë të vogla, në momentin që po kanë një humbje, çfarë po bojnë, po shkojnë edhe po bien kret, po e çojnë den fond coinin në aspektin duke likuidu, edhe personat po i shtyn që ta shesin, shit, edhe po shkojnë me 0000, do bëhen fitimet, pastaj edhe dalin komplet prej exchange që është qovë për shaman meza apo dikën tjetër që është del krejt prej exchange. Pra da keni kujdes këtu, ndërsa koina me budget jashtë këni shumë të masë këtu për shaman që është NIR, Ethereum Classic, Ape, Beam, Bot, Solana, AVAX, Polkadot, krejt këtu kanë budget shumë të madhë. Doge, Shiba Inu, Floki, Bank, Pepe, gjitha këtu që kam cikë këtu kanë shumë të majë. Pra ndaj dhe ju dhasha dhe kuinat që keni këtu në këtu pika, shëqoni këtu edhe ju e besin dhe mund që kjo do t'ju arri juve që të fitoni diçka. A është mirë për moment, thëmë vërtetin që tani këtë moment kush investon, nuk është ende vonë, edhe pse
jemi në një bullesh goxha të lartë, po për shkak që ne po presim që të paktën deri në 2025 që të kemi këtu ngritje graduale të ketë, atëherë ne besojmë që edhe nëse tani investojnë, nuk besoj që do ketë ndonjë problem në të ardhme, sepse marketin përgjithësi kemi bearish, bullish në fal, për derisa Zot na ruaj, nëse ka probleme tjera ekonomike edhe ballafaqime tjera, kriptot kanë direkt nga shtetet, çon në gjithmonë e kam një pengesë shumë, një bezdi e kam. Kjo mu mbrengus më së tepër me bankat. Sepse nëse krypto bëhet jashtëzakonisht si financë e përdorur, si monedhë e përdorur, edhe përdoret aq shumë sa shumica e njerëzve fillojnë të përdorin edhe nëpër dyqane gjëra tjera, atëherë paroja që ne kemi në jetën normale si pound, dollare këtu, do të kenë një rromje shumë të madhe dhe do të bëhen të pavlefshme. Në aspektin nuk po them komplet të pavlefshëm, por shumë e tyre apo çmimi i tyre nuk do të jetë sa ka qenë dhe sa është tani për momentin, por do të bije. Prandaj ne do të ruhemi këtu, e këtu po mendoj vetëm banka se nuk do ta lejojnë, sepse mbron pa bankën, këta janë një grumb banka që elit mund ta quajnë kështu, që udhëheq botën. Sot paroja thën vërtetën udhëheq botën. Kur them në atë aspektin fizik që si njerëz na qijem, paroja e udhëheq. E për shkak bankat që buxheti i tyre i rrezikon shumë të moja, atëherë po ndodh kjo. Tani e mira kryptososh, sepse ti nëse i fut staking e kryptot, atëherë ti ke mundësi, për shembull, me përqindje prej 50, 15, 20% shembull brenda një viti edhe më tepër ka prej tyre që t'japin ty. Por bankat tona, imagjinoni domethënë, janë absolut mashtruese janë, pse se neve na kanë lejuar që ne të përdorim nëpër lokale ndryshme që të zhvillohet jeta normale, por në realitet ata parotet tona i dhon tjerëve, i japin tjerëve kredia ndryshme apo mërgjigje ndryshme, duke i hazu porët tona të tjertë. Pra edhe në këthim mbrapa, ne qëfar morimi, ndoshta nuk i morim 0.01% të azom gjatë gjithë vitit e shumës atyre. Pra morim asgjë, ndërsa ata morim prej djersës tunë, prej paros tunë. Pra ndaj, ky nëse parot fillojnë të futin në krypto, do t'i një konflikti drejt për drejt me banka tona. Pra ndaj, këtu une gjithë mu mendoj që do t'jetë ky konflikti mes ty në dyjave, shpresoj që krypto do t'a fitujnë, përshkak që poplin fund-funit ka mundësi të fitoj, e popli është ai që ka zgjedh krypto për momentin dhe ma unë e banka tjo. Kështu që unë po besoj, ma shumë popull edhe popli besoj që do t'i arrijë, sepse nëse popli i vendos, atër vetëm shtetet do t'ki një legjë shumë të fuqishëm që s'na lejon fare, për ndryshe, ne do të vazhdojmë. Tjetra është, në për banka të sudit, keqja tyre është sepse merr përqindje shumë gjatë transferimit parave në një vend tjetër, nuk po flas brenda vendit tuaj, po nëse dëshiron ti dërgosh për shkak të tash bizneset ka filluar të zgjeruhen, e nëse ti dëshiron të dërgosh prej një shteti në një shtet tjetër, të merr përqindje apo fi goxhat moja. Pastaj transaksioni mund të më vënuë 4 ditë, 5 ditë, 7 ditë, 10 ditë varet prej shteti. Ndërsa transaksioni me Bitcoin e me gjitha tjera që janë është fan super fantazi. Brenda 1 din 3 minuta, maksimumi 5 minuta, ti ato coinsa e kije direkt në exchange ticket është. Ajo është super fantazi edhe mundesh mi të rjekë sot në për vendë ndryshme, në mënyra të ndryshme, këtu lloj coina. Unë për përfundoj këtë video, shpresoj që është informative për juve, jam mundu prej zemrës tem të shpjegoj maksimumin në mos që në atë aspekti, mos të fshehe diçka, edhe nuk fshehe prej juve, po kam posë dëshirë që të shpjegoj pikë mbas pikë dhe mos e si kryu gjithë procesi. Jure dhe herë shumë suksese, nëse keni ndaj pyte diçka, mundi me shtru poshtë videos, edhe do të munduhet që përgjigjna sa më shumë që është të mëshme juve, ju dho prioritet sa dhe jeni membership. Ju lutem, më respektoni dhe atë, sepse po jap edhe një mund jashtë dhe këni shumë të madhë, gjatë gjithë punës time, nga kesë time që kam, po munduhet që ta shpendoj një rritë ato që i kam për ju, prandaj edhe kam futur një pjesë të tyre edhe në membership. Shpresoj që mirë kuptoni për këtë, ju falem dhe jetë edhe shumë, dëgjohemi në vetët tjera.